Njofton më shumë me atmosferën festive. Drin, cila është atmosfera dhe linja është për juve tani? Përshëndetje Enis, po atmosfera festive sigurisht që vërejet në katedralën Shënën Tereza në kryeqytet aty ku dioceza Prishtinë-Prizren do të mbajë një meshë që faktikisht edhe vetëse ka nisur, siç mund të vërejet edhe nga pamjet operatorit Exon Shala, kemi besimtarët e krishterë cilët në këtë ditë feste për ta janë mbledhur në katedralën Shënën Tereza këtu në kryeqytet. Kemi sigurisht besimtarët e krishterë cilët sot kanë ditë feste të tyre dhe që po përcjellin meshën e cila vetëse ka nisur në katedralë dhe siç e përmenda që po organizohet nga dioceza Prishtinë-Prizren, derisa po ashtu edhe një mesh tjetër po ashtu të organizuar nga kjo dioceze, kemi nga ora 18 në kishën e cila është në Ulpian, pashtu në kryeqytet, ku sigurisht që do të marrin pjesë edhe besimtarët krishterë të cilët sot kanë ditë feste, tashmë vetë se ka nisur kjo meshë dhe siç po vërejet pra edhe krejt në fillim atje ka nisur ceremonitë të cilat edhe karakterizojnë këtë ditë feste për besimtarët e krishterë, dhe sa në djathë time kemi edhe besimtarë tjerë cilët tashmë janë duke ju bashkangjitur kësaj meshë dhe janë në ardhje si për dhe pashtu kemi edhe disa të tjerë cilët janë jashtë katedrales. Kjo meshe cila pritet gjas për më shumë se 30 minuta, pra karakterizon si stash edhe më heret këtë ditë feste për gjithë besimtarët e krishterë cilët jo vetëm në Prishtinë, por edhe në gjitha qytetet tjera në Kosovë dhe në botë po festojnë festën e Krishtlindjes, dhe kemi pasur mesha cilat posë sot janë bajtur edhe dje në kishat cilat janë në territorin e Kosovës, derisa kemi pasur edhe në mbrëmjen e kaluar një organizim pra nga i peshkvija e Kosovës, një pritje në ndërim të festës Krishtlindjes. Pra në përfundim të kësaj lidhje direkte, po ju lëmë me pamjet operatorit Exon Shala, i cili ju përcjell këtë atmosferë festive nga katedrala Shënën Tereza në kryeqytet. Mirë dini, faleminderit shumë për këtë.